Ardian Klosi, shpëtom o Zot aman nga shqiptarët. Le të dëgjojmë së bashku poezinë Shpëtom o Zot aman nga shqiptarët të autorit Ardian Klosi. I shoh të munduar me kryet në hi, luftojnë të jetojnë, si jetojnë do të pa luftë, rëzohen dhe ngrihen, ndërmohen, prapë çohen, bataku të ikin të vënë në batak. Po gjakun se prishin se prap do luftojnë, me thonje me dhëmë të kapen pas jetës, me kryet në hi ta qenë një copë bukë, dhe qeshen e qeshen me zbaltës ngërdheshen, shpëtom o Zot aman nga shqiptarët. Jetojnë në mes pleut dhe thonë s'ka problem, po nga ta kthim kokën do gjenë veç probleme, telashe dhe halle një mal me probleme, u hikin me vrap, i ndeshin për bal, u mbyllin një port, u hynë në oxhak, i djegin me flak, u ngjitën në kokë, po sjepen ata dhe kokën e ngren. Dhe gjenë pak zë për të thënë, s'ka problem, ngrihen, shulaten, sfiliten, ropaten, shpëtom o Zot, aman nga shqiptarët. Ja hedhin kujdo të gjithve u hedhin, ligjit ja hedhin kulturës dhe punës, me shtetin talen se shteti janë vetë, dhe shkresat falso, diplomat e blera, licenca, patenta, dëshmime dy duart, shiko si fshin ngjyrat, shiko si ndrojnë vulat, slën send pa ja hedhur, ja futur dhe dredhur, ja dredhin Shqipëris fëmive të tyre, ja hedhin dhe hidhen, përcëllohen për hidhen, shpëtom o Zot, aman nga shqiptarët. Harbut me miletin të urt me pushtetin, zëndridhen nga frika kur shohin policë, se s'falen me ligjin i falen kërbacit, ndaj gjithë qeverit me ta s'kan problem. Bëjnë kokrën e qefit rëmbejnë me dy duart, shalojnë kokteja aviona putana, se kanë të mielin shqyqyr prej në shtetasve, u jeb dhe Evropa, Stambolli e Meka. Jo, smer gjë shqiptari, i mer oficari, shpëtom o Zot aman nga shqiptarët. Dhe shajnë e ankohen si slëngje pashar, e shajnë këtë vend me rënje me deg, e zhvasin, përmjerin dhe prape malkojnë, nuk bohemi ne, nuk bohemi o kur, nuk bohet ky vend, ne vojmë për mend, shiko pak Evropën, shiko Amerikën, pashajnë qeverin, pashajnë presidentin që i kanë zgjedhur të hipin biqaf, dhe i që shanë, vetë faj nuk mban. Shpëtom o Zot, aman nga shqiptarët. Dhe gratë e tyre nuk ngren kurzë, gatuajnë shplajnë krusën, qerasin, që burat të pira kide të shajnë, sa mbeten pak vetëm, shkojnë gjinë gratë të tjera, dhe zënë më lojisin me lafe kërdisin, e shkojnë gjithë botën dhe lagje në gjuhë, sa po që mbarojnë fillojnë nga e para, kur derdhet kusia e lënë muhabetin, o gra shqiptare të shtypura për fare. Shpëtom o Zot, aman nga shqiptarët. Kur lënat dhe ne gjejnë pak rehat, për shtaten si ujit në enën e vetë, pa flasin të gjithë italisht si majmuna dhe kur italianit shqip si mësojnë, buongiorno carissimo benissimo, gënjejnë si djalli se kaq mirë nuk janë. Fëmijët e tyre i dinë ca fjalë shqip, fëmijët e fëmijëve nuk dinë hiç më gjë, dhe ndrojnë emrat, dhe ndrojnë emrat, dhe ndrojnë zemrat, shpëtom o Zot, aman nga shqiptarët. Si rendën të gjithë kur kishat u hapën, u falën dhe rantë për shpëritin në gjunjë, dhe morën uratën nga prifti, nga papa, po nisën pastaj prap nga e para, të vjedhin altaret, misionet, muzet. Qësi dua më kisha tani, kemi kioska, qësi bëjmë gjamiat kur hapën me hane? Jo, jo, shojmë kisha, nuk shojmë gjamia, feja e shqiptarit është paf, besia, dhe smerë do të masa, as pashkovasa. Shpëtom o Zot, aman nga shqiptarët. Më dalin në gjumë, më shtin të merin, të frikshëm, të trembur, paruar, munduar, më heqin tullat, më vjedhin korendin.